Një shpërthim i fuqishëm është regjistruar mbrëmjen e së shtunës në qytetin bregdetar të Sarandës. Ngjarja e rëndë ka ndodhur rreth orës 23:30 në lagjën numër 3, ku një automjet tip Forestad u hodh në erë nga një sasi e konsiderueshme tritoli. Brenda mjetit ndodhej 58 vjeçari Isuf Jaçaj, i cili humbi jetën në vend. Pamjet nga zona tregojnë dëmet e mëdha të shkaktuara nga shpërthimi me eksploziv që kanë prekur edhe biznese përreth dhe një tjetër automjet të parkuar aty pranë. Dyshimet e grupit hetimor janë se atentati mund të ketë lidhje me zinxhirin e ngjarjeve të fundit në qytet, që kanë si motiv kryesor përplasjet për çështje pronash dhe konflikte të vjetra mes individësh me precedent penal. Viktima e njohur edhe me Nov Këmbushi është babai Klaus Jaçajt, i cili aktualisht ndodhet në burg, si i përfshirë në përplasjen mes dy grupeve më 17 korrik në Sarandë, ku mbetën të plagosur me armëzjari 2 të rinj nga Kamza, Gëzim Hajdaraj dhe Ernest Lama. Jaçaj akuzohet për përkrahjet e autorëve të krimit, pasi dyshohet se kanë ndihmuar 2 vëllezrit, Ramadan dhe Rion Canaj, të cilët qelluan 2 të rinjt pas sherrit për pronën në Bregdet. Ndërkohë, rreth 3 muaj më parë, në të njëjtin vend ku ndodhi dhe shpërthimi i dieshëm, u hodh në erë edhe automjeti Klaus Jaçajt, kur 31 vjeçari ishte ende në kërkim, teksa ngjarja vijon të jetë e pasbardhur. Burimet bëjnë me dije se edhe viktima Isuf Jaçaj kishte një të kaluar me precedent penal dhe se kishte qenë i përfshirë në disa konflikte të hershme në qytetin e Sarandës. Në qershor të vitit 2010, Jaçaj mbeti i plagosur pas një konflikti me sende të forta në Sarandë, ndërsa në tetor të vitit 2011 ai shpëtoi një atentati me armëzjari, po në qytetin bregdetar. Në korrik të vitit 2022, 58 vjeçari rezultoni përfshirë dhe në një tjetër përplasje, ku arrestua me një përforcues grushti. Në vitet e fundit, Isuf Jaçaj ishte angazhuar në sektorin e turizmit, duke transportuar turist me skafin e tij në zonat bregdetare përreth Sarandës. Grupi hetimor po punon për të identifikuar autorët, ndërsa janë sekuestruar edhe kamerat e sigurisë në zonë, të cilat mund të çojnë në zbardhjen e dinamikës së ngjarjes.